Bile foto ka marë prej persona nudo. Ashtë për shkak të bindjeve tua fetare, apo është për shkak se... Në jeta private e komuniteti LGBT plus Q... A agjeron? Po, po. Agjerojmë prej, do më tonë, unë e mendoj se 7 vite. 7 vite? Kërbë, po. Prej 7 vite, kam agjeru edhe 7 zanë, sepse kam pas 7 zanija shumë regull, do më tonë, për mua shumë rëndësishëm, sepse unë e plëcoj vetën këtë muaj. Edhe që cohum, aja e më të bo vija, shka kam bo mirë, shka kam bo keqë. A me bo balansën. Po, balansën në jetë, po, për vërtate, unë e ndjej shumë mirë. Edhe unë jam, edhe shumë jam lumë tërë kur është mujë Ramazan. Ndjej shumë mirë. A vetëm Ramazanin, apo e praktikon fenë edhe me kushtet tjera që mundet një pasë? Sa ma shumë mundëm fenë gjdo ditë. Do më thonë, sa ma shumë. Tash e kam një pytje pak me ta prish pak e qepin. Tash. Kjo kundërshtimi i vazhdueshëm që e bën për kodit civil, po. Ashtë për shkak të bindjeve tua fetare, apo ashtë për shkak se realisht e mendon që ne nuk jemi gati për diçka të tillë? Po, këto është një moment kur këto dy çështje janë në një pika përbashkët. Do më thënë, une, në fakt vërtet në asë jemi gati për këto, vërtet nuk jemi gati. Edhe, po që, a mos ndikojmë pak edhe bindje tua për me kundërshtu fëqishëm? Po. Po, sepse ajdin, në fakt, Zoti mi ka japë një mundësia për me prezentu njërës në një vend cilë është ma i rëndësishëm në shtetë, në të në kuvendi Kosovës. Edhe tash me shku kunder, sepse unë e mendoj se feja nuk meson njërës me bëna i sen keqë. Edhe nëse është dalim me fejen, unë e mendoj se është mirë për neve. Unë në fakt, nuk jam kunder ata, unë gjdo ditë janë të fërë. Do më thënë, jeta private e komuniteti LGBT plus Q janë dishka që sa unë e respektoj. Do më thënë, ti mund është me bo me jetën shka të danë ti. Gjithësisi, du da balja asë njëherë zdo dalë pro kodit civil. A mund të amëgjëm shto? Unë jam kundër kodit civil. Unë jam kundër disa nena cilë janë të regullu. A je kundër nena të saktume. Po, edhe unë shumë herë kam folë për këto. Edhe unë jam mrapa e bindis cilë unë kam. Në fakt, esenca është për me mbajt një familja shëndachme. Në familja cili une lindja, dhe më thonë, një familja cili une kam eduku fëmit teme, une mendoj se nuk duhet me dalja është këto. Sepse si jemi gati, nuk jemi gati për me bo në i sen testa në Kosovë, alo nuk jemi qaqa i din, as sistemi nuk jemi, as kur gjo. Une mendoj tash jo. Dhe une, derisa jam deputetja, dhe më thonë, kodit civil po, për këta ne në mranda jo. Sepse ndiqysh, ndoshta jam të ndihmu komuniteti LGBT, por ata nuk din. Nuk pedin. Po, vërtet nësi jemi gati. As njerës në rrug, as njerës me cili ata duhet me jetu. Do më thonë kultura, tradita, po edhe feja na jemi, do më thonë 97% do më thonë musliman janë në Kosovë. Krita ta janë kunder. Nuk egziston as një feja cili është për. Cili është një nga komentet më absurde, më të papranueshme që ta ka bo dikush? O, sot sa komenta, une... E di që merë shumë, pa dyshim, po diçka që ndoshta të ka bo mu një keq, ose... Për shumë, ajdin, une, në maj keqë ndjej, kur jam të ledzu, do më thonë komentet cili janë të shkru femra kundër me. Do më thonë, asë një koment prej mashkullve, une jam të marë, si, jam të ignoru, sepse une për mu s'ka vlerë. Por kur jam të ledzu se femrat janë të shkru për një femrë, gratë për, do më thonë, kunder, do më thonë, një shumë për mu, unë e kur në kunder. A kinë diqka specifike, diqka që për një metë ka preke dhe këthonë, qyshe ka shkru që të sanë një kush? Për shembol njërë cilin nuk njohë kush jam unë, edhe kur janë të shkru për mu, do më thonë, për duke, për jetët e me private, do më thonë, persona cili kur nuk kam taku një jetë, ata veç din se ka një duda balje në kuvend, edhe ata e të japë vetës e din drejt me shkru kundër meje, pa të njërë, pa e pas i din. As njëherë, do më thonë, edhe këto unë e mendoj si se është problemi global në Kosovë, jo veç kundër meje, por kundër se cili femër cili është personin. Pse mendonë që fillimisht gratë që në këtë mënyrë dhe shkrujnë kundër grave dhe komentojnë atë formë, pse pëndodhë kërë? Unë s'pëdu me besu se ata janë lumë tërkër janë të shkru këto, edhe janë s'pëdu me besu se është frustrim personali tyre? Po, unë e mendoj s'po, sepse ata kanë nëjë problem me vetës edhe po donë me një shprejhje qaqë edhe vulgare, jo në vend, për një person cili ty, okej,
gjithmonë ka thonë ti e personi publik, ti duhet me nduru këto, sepse ti e personi publik, por regull, por edhe na jemi njerëz, domethënë, edhe un kam familje, un kam fëmijë që janë tu lexu këto. Edhe ti, edhe ti asnjëherë nuk i takon mu, domethënë, edhe ti e tu jap drejt vetës për me shkru, na i sent, ai din, unë mendoj se është një defekt. Edhe defekt psiqik në femrat që janë tu shkru qështu, edhe mashkull, edhe për, edhe femrë kur është tu shkru... Duda, a ka pas në i moment që fëmitu ose bashkëshorti janë ndikundo shta prej komenteve të ndryshme që i merë në rritet sociale? Po, në fillim po, edhe që për shembull ti i ki përmend ta shkodi civile edhe pas votimi kundër, do më thonë, 3-4 dit, do, qaq, do më thonë, unë praktikisht kam qenë shikanum prej anën e rrjetit social. Mm-hmm. Do më thonë, kam pas shumë njerëz cili janë të përkrah, do më thonë, përkrahje e shumë njerëzve, por këtë përqind njerëzve cili nuk, po, edhe unë e mendoj se janë shumë organizum në rrjetit social, edhe unë e mendoj se qaq, do më thonë, kanë shkru, bile foto ka marë prej persona nudo, edhe jo veçunë ke marrë foto prej personave nudo. Po, dhe do të thënë femrat, sepse unë jam femër, do të thënë unë si jam të përkrah LGBT plus Q, edhe tash ata kanë qu, edhe kanë thënë ai të pëlqej ose na i sen, edhe burit, edhe fëmit, vërtet për mu ka qenë qudiqme qysh kanë gjatë kontaktin edhe krejt, por në fakt këto 3 dit, veç kam provu fëmit mos me ledzo, veç kam shilu mos ledzoni sepse është kaluese, edhe nuk është herën e parë në jetën tëmë.